kemi të ftuar në komitet sociologun Dukazin Goroni, cili është edhe mik i imi personal. Na kemi dëshirë e ardhmja gjithmonë me na befasu, me na nxon, që thonë zgabim. Se biseda për të kalumen shkakton situata kur ty e ardhmja ta vesh shuplok. Unë edhe vetë, edhe kjo shoqëni na jemi njerëzit që mas shpeshi gjatë ditës kthyrim lajmë. I kemi dy tema aktuale që dorën zemra asnjëna nuk i sillin në bereqet kësaj shoqënie. Në një është ISIS-i dhe kontributi ju në atë luftë dhe në dy gjykata speciale. A shini dallim me vetëvendosjen apo edhe vetëvendosje sikur parti tjera? A do me lujt ti duk ose dikush tjetër, po mendoj. Vesh nëse muj me orë në rend mi bleqat ti kjetë. Se po me lujtë edhe fërtë. Okay. Sa du të me ndodhë që dugin me e bo për mi mbledhë do njerëz, ose mi bashku do njerëzve, rrëth një ideje që pëthuni radikalisht liberale. Po me ndrej une... Në po dojna me thëme lujtë të partin, po kjo... Po dhe si shkon kesh mi thirë dhe ata që tu sa jem që tash. Je ka një gajret, nga jret për mjë.